Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se keni ardhë në ABC në kutin 21. Sot do të kemi një mbrëmje të veçantë, jo prej kolegut, sepse ai mbetet i njëjti, por prej lojtare. Zoja Mimoza, mirë se erdhe e dashur. Më ka bërë shumë përshtypje fabula që na ke treguar në fundin. U s'kam flet dy ditë. Pse? Një ditë para fabulës, një ditë mbrapa. Po çfarë? Për fabulës? Vazhdo pi ilaçet e gastritit, kolegë, është më mirë. Ashtu. Është më mirë, nuk ka lidhje me fabulat. Me çfarë merresh, zonja? Profesioni im që ushtroj, ushtarake në forca dermatosura. A e shizi forcën? Kolega. Vjen keq. E kam zakon nga shkolla mesme. Ti e di që unë kam probleme me ushtarake. Do të thonë, sidomos me armën. Dhe mënyra se si. Po, po, po. A dhere. E përdor armën? Me ligj. E me ligj. Kolega, do të thonë. Kolega, mund të jetë sniper. Do ta shpallësh ti apo ta shpallësh? Shpallë ti edhe e mbyllim. Duke filluar që sot, po. Zonën zotri, po. Deklarojmë zyrtarisht të hapur. Kutia 21 është pjesë zyrtare e NATO-s. Mrekulli, mrekulli, mrekulli. Wow, wow. Po do jemi gradë e të... Nën kolonel. Si ka... Koleg, do më thëmë, po... Do të që ke bërë njetë. Shiko, unë këto një... Për ndaj kam pas përbëllim e gjumë. Po pra, po pra, po. Do më thëmë... Nën kolonel, e di si e ka... E? Domethënë këtë javë ka bërë qitje duke vënë fotografi tënde. Po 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 po. Dgjoj, po ti jap 10.000 euro. Jepja direkt. Se ndoshta ka nevojë. Jepja, jepja, ka nevojë ushtria, kole, ka nevojë ushtria. Kam nevojë unë në familje, po 10.000 euro. E kuptoj. 10.000 euro kam nevojë edhe unë, po. Megjithatë, ekziston një mundësi për t'i fituar. Mirë, morëm pjesë, morëm vesh çështjen që ju jeni nën kolonele në ushtrinë shqiptare, por thatë profesioni i tanishëm. Po pra se profesion quhet ai që ushtron, se edhe Edi me profesion. Është doktor. Është doktor, por në fakt nuk mund. Ushtron, doktorin është doktor popullor. I mbledhet populli poshtë pallatit edhe i bërtet Edi, Edi, dhe kështu që. Duan ofertë, duan ofertë. Po pra po. Por cili ka qenë i rëshmi fare, se cilat janë pasionet? Dëshirat, pasionet. Dhe qëllimet janë krejt ndryshme. Pasionet ngelen hije, dëshirat flëmë me një dëshire dhe zgjohen me qëllim dhe qëllimi ka qenë. Gjerim pasionet nga hija. Për shumë, unë kam pas pasion të isha qëndër mbrojtësi Juves, ata më propozun me sfushor e lash, nuk shkoha farë. Po ti, pëse se bërë më burë si kesi? Që? Dëmë dhe në fillon me sfushor e mbaron para mbrojtës. Po, a i është i shitur. A, është i shitur. Përndaj nxjerrim pasionet njërë nga hija. Pasion, jo pasion, po dëshirë kam për pas të bëhem mjeke. Mjeke. Për shkak se mbaroa një të mesme profesionale dhe për... ishte e kufizuar për zgjedhje. Në Vlorë? Jo. Jo. Për shkak se e mesme profesionale më kushtëzon të mos e merja profesionin e mjekut. Aha, një të mesme tjetër. Një të mesme tjetër. Se ke mbaruar për infirmier. Po pse më bëshë mjeke ushtarake? Ku ishte e keqja këtu? Ja, jo, nuk duhet me përgjithshme. Ka qenë i kufizuar ligji. Mjekësore. Ah, mesme. Dhe si është kjo punë? Kjo një dëshirë në sirtar. Ti ke dashur të bësh mjeke, ai u bë e pati drejtë të bëhet mjek, ai është këtu tani bashkë me ne, domethënë e kupton se si i ke përdorur. A nuk thua shqyqë super mjek, do isha në Gjermani tash, do ishe vetëm. Shumë mirë koleg, do isha në shtëpi tani duke parë të tjerë njerëz. Domethënë tani çon ty, nejse. Ajo ngeli një ëndër në sigtar e duke parë ëndra të tjera të rinis, aplikova për ushtarake, kam mbaruar për histori gjeografi, kam bërë për gazetari një vit, diplomuar në një prandaj thash, profesion është ai që ti ushtron. Me gjithë atë i ushtrova profesionit të ushtaraku dhe vazhdoj të jem ushtarak në forcat e armatosura. Mrekulli. Nën kolonele, dhe është fantastik. Në administratë besoj, apo në... Dhe vetëm në pjesën e... Më por, erë pas erë, pa, dhe më në qitje jo, e? Nuk është. Në pjesë programe dhe... E kam pjesë programe, dhe më kolegë, dhe këtu, në lullet balit. Pse mërë burë më këtë përshinja? Target, koleg, target, target. Për që të kam bërë mërë burë? Asgjë, asgjë. Për që më këtë zonë, do më dhe një zonë është ushtarake dhe i mban mënd të gjëra. Di shumë mirë kush është agresor. Jo, bërë, se si do shkojt dhe i më fund.
Ti do dish si do sillesh tani koleg. Tash si do sillesh. Po do të fishoj ofertat edhe kaq, ishte gjë. Bukur, bukur. Kjo është një sjellje e denj. Atëre në gjithë kanë marr nga 1, Juve mund të merrni 2. Mande me të 3. B. B. Ka një arsye B apo ishte kod zgjedhur asaj? Djali i Bertin. Djali. Bertin e ka emrin? Super emër. Emër, ja, zemra ishte bukur. Jeton këtu djali apo është student në Greqi. Në Greqi, mrekulli. 150 euro. 150 euro. Shohim se për drejtësi. Ëh? Por ai nuk besoi se do përzihet me forcat ushtarake. Mishë ku i diet. Ëh? Nëse shohim. Të shpresojmë që të ndryshojnë diçka. Nga forcat ushtarake ke marrë një lloj rezervimi në të në komunikim apo jo? Domthonë pak i prerë, është profesional. Është profesional. Nuk është se të mërzit një gjë nga ne këtu. Jo. Jo. Në qoftë se të mërzit ai, thuaje, ne e largojmë urgjent nga emisioni. Mirë, ju lutem lojtarëve të kthejnë kutit për sëmbaris, sepse tani fillon loja e vërtet. Koleg, do të zgjedhim një kuti për ty. Sot mos guxo të gënjesh. Nuk gënjej dot. E pra. Më thuaj cila do të jetë kutia që do japim këtu? Tani kam rushin. Banania është fshinj. Ti jemi fshinj të mirë me këtë që jep ofertat banane. Banane. Bana King, kolegë për ty. Ku është Bana King? Alma më vjen keq, por kjo ishte fati ynë, domethënë. Ne më mirë shifë vetëm. Faleminderit Alma që si e kurioz, janë ca gjëra shisë sigurisht të të shoh. Bana King është gjithë këto ditë, nëse ke vëre, ka qenë një çmim i shkurtër, i vogël. Po çfarë ka rëndësishme është që Bana King është mbreti i bananeve. Po, kjo është e vërtet, kjo është e vërtet. Janë... Dhe për të pasur energji ti gjatë gjithë lojës, duhet që ba. Këta shi... Nuk është se unë vërtet s'kam për ushtri, po kam për zbor. Ku ke për zbor ti? Zbori isha unë brezi fundit që më kapi. Ku të kapi të zbori? A, po e me i mathi edhe. Po. Nuk jam e i madhe, që është jam muaj. Ka bërë gjimnazë, e gjimnazë bërë shizbori. Ke bërë gjimnazë i zbori? Pa tjetër që kemë bërë. Më ka ndodhë një histori në gjimnazin, doja të regoj dhe... Më humbi ajo e pushkës, kolegë. Cila më ajo që pastronte? Ajo që pastronte shtiza. Shtiza, po, që është... Bashkë me shtizën humbi dhe bajoneta. Nuk e di, ishin afër me njëra tjetër në humbët të dyja. Po ti do t'ishen... Për humbi bajonetë, se është armë bajoneta, cilësohet armë vetë. E ndrova pushkën me presorin. Ah, okay. Basi i dham 1 litër aki. Presori është ai që ndrrugë. Kuptoj. 6 muaj. Nëse nuk ka rëndësi. Kjo gjë e rëndësishme është që tani do të fillojmë lojën dhe bashkë me Zojën Mimoza do të çelim 4 kutitë para. Portokalli. Zojën Nuria. Portokalli vetëm 150 euro. Por ama, portokalli na zbuloi të shohim mjekrën e ruar të një burri. Sepse këtë periudhë gjithë burrat janë me mjekër, domethënë gjithë lënë mjekra, domethënë. Trendi. Në ushtrinë ka shumë mjekrosh. Mund të jetë edhe kjo pjesa këtu. Jo, nuk ka asnjë shans, kolega. Jo. Të lutem mos ndryshoj. Sot nuk bën dot atë që bën me një, se për ndryshe mos më bëj të aktivizoj vetëm për ty dy protokollet NATO-s. Shalqini, pa tjetër. A, Shalqini, është Leandro dhe Leandro në alergon nga loja. Leandro, një cent! Leandro, lutem. O ka pasur njëri, që fse ka pasur njëri një cent, vazhdimisht ke qenë ti. Pse, që atë keqe ka? Jemi shumë mirë, zemi maza. Ta një zbuluam edhe buzët e këti buri. Kështu si që themi duke të... Nuk jam buzët, është kjo pjesa... E kupto. Në qëpë se do kishim hapur një konkurs që aji që gjente ato figurat. Të merë 80 euro, do të angrija dorën e para se 80% atë të kam gjetë me 3-4... Me 3-4... Po tani e ke gjysmën e ideas? 3-2, do më thëmë sinqerisht. Po tani si duket si... Se afer duket apo?
Syria është ajo pjesa që ti identifikon. Por me tani ti ke një vëzhgim të fortë, me sa kuptoj, duhet të ku duhet të jetë syri? Duhet të jetë tek kivi apo te pjeshka? Syria është tek shega dhe tek kivi. Tek shega dhe tek kivi. Po mirë atë. Nëse do ta zbulosh, e ke në dorë të zbulosh pikërisht ato dy kuti. Përndryshe vijojmë lojën kivin. Kivin. Shë. Zonja Polo, se ka emrin i them Polo. 2000 euro. Faleminderit shumë për bashkëpunim. Adelina. Adelina, faleminderit. Nuk më lisë gjë. Shumë interesant. Një nga zgjedhjet më interesante të kësaj loje që kur kjo ka filluar, në shekullin e 3 para Krishtit. Si lojë. Kjo ka qenë loja e preferuar e mbretëreshës Teut, që kur mbetej vetëm me Agronin. Po. E bënin këtë lojë dhe vinin portretin e Gentit, qeshin të dytë. Megjithatë duhet të hapim edhe një kuti për të marrë ofertën e parë. Deri tani kemi bërë hapje të mira përveç 2000 eurove, por kemi larguar një cent nga loja. Shega. Shega. Do heqim edhe shegën dhe Erindi na thotë që te shega ka 1000 euro. Ku e ke gjetë? Ku e ke gjetë të nëse nuk... Kam përshtypjen që... Ska është në shenjë dalluse që ta kësha gjetë me njerë. E ka një këtu. E ka, po e se bulonë. Kështu këtu. Ka të shkruar inicialin. Shumë e thjeshtë. Nëse përqëndrohesh, është jeshtë zakonisht e thjeshtë. Shiko se shefa jenë. Ka një shikim të veçantë, ka... Me i gjitha të është moment oferte, Moza ka hequr një ekstrem. Po, ama ka hequr një ekstrem vogël, shumë vogël. Tani, përsa ko aty janë 4-10.000, mua më takon. Takon. Që të them që këtu kam o 4, o 10, o një gjithë tjetër. Me le, përdo. E kam pa unë atë kutin të adhe. Po, që pate? Po, e pa më bashkë, harove? Po ti akuzove dhe presidenti për... Prandaj, dhe isa ka 10 ose 4 në loj, ti aty ke drejt, mendosh që ke o 4... Si që kam të drejt, mendoj dhe... Kjo është arsyeja që oferta e parë nuk është aq e ullët, sa do t'ishte një rast... 280. Kur lojtari nuk do t'ishte kaq i vëmendshëm. 280 euro... Tani, unë e di që ti ke ardhur për të bërë para, nuk e di se si është... Kjo është registruar në... Unë nuk e di se sa para ke ndërmend të bësh, por me një ngacmim fare të vogël, ne mund ta zbulojmë edhe figurën enigmatike. Dhe kështu që mund dalësh nga kjo lojë nëse pranon 280 euro. Me gjithë para, domethënë diku te 400 e ca, domethënë gati 420 euro, po thuaj. Por fillimisht duhet të themi për ofertën që faleminderit, do vazhdojmë më tepër. Eci më tej. Portreti është si në gjysëm profil, është në gjysëm profil, prandaj, unë nuk e di në të intereson të hapësh pjeshkën, apo kumullon nëse do lidhesh me portretin. Si pas me duhet lidhesh me lojë. A, se duhet a kuptojnë dhe lojtarët që kjo lojë është thjesht një bonus, por nuk është qëllimi i vërteti kutisë një stej. Qëllimi i vërtet është kutia që mbetet në fund, oferta, të grabisim bankën me sa kemi mundësi, pra dhe... Në këtë rrasë është grabiti armatosur, këllek. Nuk proteston do të. Fiku. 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 O, gzimi, gzimi, gzimi. Fotokopje? 5 euro. Fotokopje, këllek. Fotokopje.
Fotokopje, nuk ka. Ka thënë dhe nana, domethënë, pa nana. Gjan. Gjan, gjan thot. Gzim, do ti jugori, besoj nga jugu? Po, nga jugu je. Me siguri, me siguri. Jo, po Daja ka thënë, të kujtohet vllai i gjyshit, u skujtohet, po them po, domethënë. Kopje, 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 gjan. Kopje, gjan. Po ti ku ti gjan? Deri tani, domethënë, s'është shifjer mbrëmë. Gjan që këtë figurës. No, no, no. Jo? Bravo, bravo. Shko një të beni, shko, shko pak të beni. Udi gishtat, shko të beni një minut. O, ben. Kush na ka i not, kush na paft për not. Kopje, kopje, koleg. Kopje, kopje. E jashtë zakonshme, koleg, urime, urime, gjetëm edhe kopjen tënde. Jo, po tisha kopje do kishin duar trokitur këto. As njeri jo, nuk e... Jo, qeshen, qeshen, Irena, okay. Qeshen, më tepër nga të gjithë. As njeri nuk... Po, pra, po, pra, po, po, kopje. Po, mi më kopje, shumë mirë. Më vje keq për Beni. O, Beno. Jo, më vje keq për Beni, se meriton dhe i kopje tjetër, do më, po. Po, ti e zënë si kopje. E, qatë bëndon. Do të vazhdoj me... Edhe, edhe dy kuti duhet, pa tjetër të hapim. Ftoj. Ftoj. Ftoj është një djalë i ri i cili me emër dhe mbiemër zoti Jack Jones. Ja, ja. Përshëndetje. Përshëndetje. Emri im është Hertel. Kam përfunduar studimet në Fakultetin e Mjekësisë Dentare, dega higjienist dentar. Jam 21 vjeç dhe aktualisht jam praktikant në një klinikë dentare. Më bukur nuk ka. 21 vjeç, e ka zgjedhur profesionin, ka gjetur dhe punë. Do të thënë ky kur luan, fiton 10.000 euro këtu dhe thot i shkula dhëmbët dhe dhëmballët. Është higjienist. Po, pra, higjienist çfarë thot? Çfarë bën higjienisti? Higjienisti bën të çdo procedurë që i duhet mjekut për të garantuar një vend pune të pastër. E kam fjalën për objektin e punës. Domthonjë, jo vetëm ato, çdo gjë, çfarë bën ky? Çfarë bën ky? Ky bën atë domethënë që po mos jetë ky, e di si dalin dhëmbët tuaja? Skandal. Okej, okay, falenderit Jack Jones që na ke ardhur në program dhe zoti higjienist largon 2 euro. Ky po. Ky është lojtari. Këtë lloj lojtari e dua për nat. Për nat ky lloj lojtari. Shumë pak herë tjetër po. Nuk tillohesh fare me këtë figurën enigmatike. Man, momenti që do zbulohet dhe ka për të zbuluar, po. Jo, të gjithë do thonë, "Oh, si se gjet." Nuk ket një origjinë të largët, të largët, të largët shumë. E ka thënë vet, mandi. Jo, jo, jo. Ju lutem shumë, nuk është Migjeni. Nuk është Migjeni. Nuk është Migjeni. Madje, madje që jemi brenda, nuk është as Milosh Gjergj Nikola. Gjergj Nikola. Nuk është as ai. Duhet të çelim edhe një kuti, patjetër që të marrim ofertën. Kolegu e imiton këtë. Për shembull, si do ta thosh të shprehën Are you kidding me? Nuk është ai mo. Nuk është ai? Nuk është ai. Na fikë derën. Na tron. Na fikë derën. Sa mirë që s'është ai se ti po ta gjesh ti po, ja tregon në vesh s'është ai, ha? Nuk është ai. Nuk është ai. Nuk është ai. Beto. Për flamurin e natës. Për flamurin e natës? Po. Po, në qofë se më nuk më del betimi. Ah, ta. I bje që unë dal nga NATO? E, po, ti po. Ma hajë e rjurës. Edhe një. Limoni. Limoni? Limoni. E? Shikoj. Ai? Ai është komplet. Nuk e di domun. Po. Ai ka i buzëqeshje sigur ka 10 cent, po shikoj. 200 euro. Si nuk e pati një herë bosh? Kemi larguar dhe limonin dhe ndërkohë për 105 euro ende nuk gjejmë figurën enigmatike, por është momenti i ofertës. Ha, tani nuk mund takohesh dot për këtë dorë apo jo? Për? Për dorën që bëm deri tani, domun. Jo, dora ishte okay. Për hapjen e tre kutive. Hapjet kanë qenë më të mira se sa. I lam, po, fillimisht, nuk ka prekur çmime mbi 250 euro. Bukur. Që do të thotë oferta ka tendencë të bymehet, po. Të bymehet, po. Dhe u bymye në 300
e 20 euro. Si duken 320 euro, zoja Mimoza? Do vazhdojmë, edhe një. Atëherë na duhen edhe 3 kuti. Jo më shumë se aq. Për të marrë një tjetër ofertë, mundësisht akoma dhe më të bymyer. Varet, unë vetëm lapsin kam dorë. Unë në mësimin e bymimit kam qenë. Isha. Na pyetim mësuesja. Si bymet. Dhe ne ja shpjeguam. Hap kutit vogla, bymet. Hap kutit mdha, t'kurret. Kurret. Pra, mire kishim bërë? Super, e kundër ta e pse, bymimit pse më vuri 4, pëse? T'kurja. Eh? Pse më vuri 4? Po, sepse ti varet që shembul i ke marrë. Mango. Mango, ja, këtë shembul mora. Shiko. Thuaj emrin, pa ja parë. Mimoza. Mimoza. Ape Mimoza. Në këtë loj, duhet të kesh parasysh pasurë. Nuk është fajim. Mimoza zgjodhi Mimozën. Unë ndjeja dhe kanë gëndimi. Mimoza, Mimoza. Falenderoj. Ne kam bëtur vetëm një shpresë madhe, që janë 10.000 euro, por ato mund të të them me siguri matematike që kolegu... Ika. Ika, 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 në kuptimin. Ika. Ika. Edhe dy kuti, të cilat do t'i japim vetëm pas pak, se fillimisht do të kalojmë në reklam. Jemi në kutin 21, jemi gjithmonë në ABC, po luaj me zonjën Mimoza, e cila është nën kolonele ushtrisë shqiptare. Ajo ka një qëllim të qartë, ajo ka ardhur për të fituar para, dhe deri tani i ka refuzuar oferta 280 dhe 320 euro. Ka pasur arsye, sepse në lojë ka pasur pothuaj gjithë shmijet e mëdha, dhe vazhdon të ketë arsye për të pasur oferta serioze, sepse në lojë janë 10.000 euro, dhe sa kot janë 10.000 euro, shpresat nuk kanë si të humben, por kolegu do të vazhdoj të jetë i tronditur. Gjithsesi, tani na duhen të çelim edhe dy kuti në mënyrë që të marrim ofertën e tretë të kësaj loje. Mimoza, loja është e jotja. Mandarina. Mandarina! Oh! Dhe ja sa shpejt, Gjulia u këthyje në origin. A të kujtojnë dy emisionë në fundin? Po, me. Vetëm për mua, më pëlqejnë shumë, flokët e tu. Në fakt, edhe të drejtuara, na pëlqyen. Sepse mendova si ti drejtoj flokët e kolegu. Duke e parë që ishte misioni pa mundur, u kënaqëm me drejtimin tëndë. Por tani për tani duhet përqendrohemi tek mandarina dhe Gjulia në thotë që ka 1 euro! 1 euro, kolega! Ishe më mirë? Jo, jo. Nuk ka më ushtrim trysnie mbi lojtarët. Po, nuk mund... Hapi 1 euro! Koleg, i harxuam 6 minuta kohë televizive, 1 euro? 1 euro, koleg, 1 euro, 1 euro. Shumë mirë, Shqipëria 1 euro. Ka dhe më keq, mund të ketë gjysmë euro për shkak. Për 7 minuta televizive. Vazhdojmë kështu me çmime të vogla, edhe një kuti. Kam sulmitën ananasi, po ajo gjithmonë ka çmime të mëdha. Po sa hapem? Lëra ananas. Ajo si individ, jo ananas. Edh lira. Edh lira i qishë mund shmi më rrë. Qatë bëhet lira, i qeshur është, është dane me të zonjë, për të kemi që farë të bëjmë dhe. Ke dhe edhe fruta tjerë, ka dardha, pjeshka, kumbla, rushi nuk e hapë dot, qërshi, pjepër, banana king nuk e hapë dot, për s'ka një gjithë mamë se e kam parun, pra ndaj ka hurma, e kështu, i e thash. Qa the? Që s'ke një gjithë mamë në kuti. Më doli pa dashi, jo, nuk dojë të thoja. Ke 10.000 euro, kolegë, ke 10.000 euro. E pra. Fjallë në mirë, thuaj. Edhe një. Dardha. Dardha. Dardha, e cila zakonisht është Bana King. Stop. E dashur Alma, po, ti do shpëtosh, nuk do thuash asë një gjë për dardhen, je në regull, do na flasësh pak për frutin e preferuar të kolegut, muçmolla.
Me shperiudha, e mushmollës. Mushmolla, neve, ane nga ana jonë i themi mushmolla. Mushmolla, okay. Shumë mirë. Edhe ne nga ana jonë. Si i thoni ju? Mushmull. Mushmolla. Me themi me u, si i thoni? Mushmull. Mirë, në rregull. Atëre, morëm vesh. Nga ana juaj ku jeni? Unë jam Librane. Wow, tani nuk po e kuptoj, është mushmull. Mushmull. Jo, mushmull. Ne. Nga Elbasani. Kjo është nga Elbasani. Elbasani, Dibra janë më afër se sa Tirana, Dibra, apo jo? Ja. A? Tirana është më afër. Më afër? Rruga Kombit. Po e shish? Po. Që nisesh ti? Po nga Librazi. Po, këthe është mrapsh. Po ti bjesh nga Librazi? Nuk si bjerë, mi o trim. I kam rënë. A i kërënë, oke. Nga Librazi, fush studen? Po. Ecë drejt. Pas ke makinë të mirë, o trim. Me kalë. A, me kalë. Me kalë. E qelim dardën e dashur Alma dhe... Hemi Alma? 10 euro, 10 euro, kolega. Hale. Është momenti për të folur, sepse... Na gjedi me këtë lojë. Nuk të vjen fare ndërmënd ky zotri, ja? Do më dhe në ti kolegë thua që nuk është... Shiko, këtu është miri se që është sot. Është miri se që është sot. Do më dhe ti po më thua që nuk është... Qap qa kazi. Jo mërë burë, jo mërë se si që e ma është vështirë, është me thjeshtë. Ashtë me thjeshtë. Dhe ka dhe një problem vogël. Asu se kujtoj. Asu. Dhe më mirë që se kujtoj, sepse do më shpëton dhe mua do një ndim. Ma, është njëri që... Me gjithë atë, kur të habet e tëre, do thoni, jo, do thoni të gjithë juve. Jo. Hiqë do një 25 e poshtë. Poshtë. Ober. Thonë, ua, jo, më përshështë. Nuk është, ober. Zojë në një ofertë? Po, po mundu? Po të ndodhë, uaj. Po të ndodhë. Po të ndodhë? Tani dëme ke bërë. Po, ama ka bërë dëme edhe në kraun tjetër. Edhe në kraun tjetër, gjithësësi, lojen e kontrollojnë. Dhe më dhënë, po të qosh këtë loj panoramexi të higienistë të jënë, thotë, oh, kjo qënë ka... Lojnë e kontrollojnë 3 shifre dhe vogla, dhe 13, njëra që është super e madhe, është objektivi kërësor, i cili është i frikshëm, dhe duke qenë i frikshëm, nuk më bedhe gjithë, vetëm se të ri propozoj ofertën e parë, 280 euro. Tani, pavarësisht nga fotografia se kemi akoma dhe pak kohë për të dhënë përgjigjen përfundimtare. Duhet të kesh para edhe një kuti kam përshtypjen se kemi kohë për të dhënë përgjigjen përfundimtare. Duhet marrësh parasysh një gjë. Kjo është lojë e papriturave dhe e mira është që të fitohet sa më tepër. Por që të fitohet sa më tepër, mënyra se si është stisur kjo lojë është pak e vështirë dhe e komplikuar. Gjë që do të thotë, nëse na kputen 10.000 euro, loja jo se humb kuptimin, por këto oferta pastaj fillojnë bëhen vështira për të marrë. Unë di një gjë, që askush deri në këtë moment nuk i ka pa 10.000 euro. Po pse, ke pa ti dhe rrushin, për shumë, kutin e rrushin? Po, kutin e banakime, ke përë? A, e këte kam pa? E ke pa. Atere, askush ka ne nuk i ka parë 10.000 euro. Pra, 10.000 euro i kemi enda në lojtë, nuk e di. Të mpana King, po të rushi dhe mund t'jenë. Edhe mund t'jenë. Si që mund t'jenë të këpjeshka, të kumbulla. Mund t'jenë të këmolla, të kajsia, të nuk e di. Por kjo është moment që duhet të vlerësosh seriozisht ofertë. Nëse në qëllon në mënyrë aksidentale të largojmë nga loja 10.000 euro, dhe janë dy kuti për të qelur, në gjitha raste, kjo pastaj mund nga e komplikoj lojnë edhe mund t'ja letësoj atit. Ndërsa, personajin nëse është a i që mendoj unë, sepse nuk i duket shenja, unë nuk e ke parë. Me thjeshtë. Ka luajtur gjdo gjë. Të kujtuat ti? Udra? Të kujtua, se fejtë. Jo, s'më kujtua. Më djenë kishë. Jo, a i e din, por nuk e të thua. Jo, nuk e di. Kam frikë se mos nga trojë, është super gafë. Kur të hapet, jo unë, të gjithë dhe thonë, se si gjithëm. Mos është a i që... Po, edhe... Të kotë sa për të nga tru, se nuk i kam i dhe fare. Ah,
Do vazhdojmë edhe një herë. Do çenim edhe dy kuti. Por mbas saj kutije do të themi emrin e personazhit. Ndërkohë që Mimoza mendohet, koleg, unë do të tregoj sekretin e energjisë e formës time. Oh. Nëse ti do që me pak pun të vish tek unë, ja. Qiko, tek gjatësia së të ndimoj dot, por tek... Koleg, nuk është se jam dhe një gjatësi ka që palak mushme. Qiko, je një gjatësi... Ka njerës që ndërojnë tjerë në gjatësin tina. Je një gjatësi dhe më pak në mesatare. Kushta? Mesatare e Shqiptër, ne dim se është 1.70 e 1.68. Jo, koleg. O? 71? E gjysë? 74? E gjysë? E pik 6. 75? Aty ndalo. Aty do? Aty ndalo. Aty jam? Ok, atër për të kaluar nga 1.75 në 1.82 e gjysëm. Ma, 1.82 e gjysëm. E gjysëm. Ok. Ti duhet të... Ushqesh pak më ndryshe. Kam fillu, kam ndru dietën. Vestrau që më gjesë. Këtë pjesë e syve më jepë përshtypjen e një aktori shqiptar. Ti mendoje ndërko. Mendoje ndërko, oke. Okay. Shef që zgjidhe një gjerët me jo, Vestrau. Po të kishte ngrë Mimoza Vezërjas, po të kështë gjithë. O? E sigur. Sepse, kolegë, ka në shumë lëshmëri vezësh. Po ato që janë të kontroluar, të certifikuar. Dhe në këtë kohë kemi shumë nevojë. Në këtë kohë kemi nevojë. Nga pula po, të rritura në natyrë. Po. Me konfeksione. Po, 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 po. Do të thënë Bio Kids po, Foundation. Janë vetëm vezët ta them vesh. Reas. A më ta thash vesh ti? Ti thua se është aktor shqiptar? Te pjesa si më një përshtypjen e një aktori shumë të njohur shqiptar. Do, po ke një emër në kokë apo? Që kam në fshati. E ke nga fshati jotë, si quhet? E ke nga fshati jotë dhe nuk i di emrin? Jo, ja di emrin. Unë ja di të emrin të gjithë aktorëve që kam nga fshati im. Po, ja di, po, a është aje, po, të pjesës si... Ti thuaj një remi kështu si... Kështu? E grëma, kam të pjesës. Ja, goni, ma? Po, sta, është pjesës sive, po, prapë. Goni, ky? Hapim një kutin, vetëm po të limon. Vetëm po të kishtë emrin Robert Lakaj, ndoshta po. Hap një kuti. Edhe një kuti, na duhet. Man, kjo hurma. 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 Si shiko tani. E? Shiko tani që të ndodhe. Shiko tani. Nuk e mbaj dot më bukur. O, qëfar do ndodhë? Po, ta një s'ka se si mos kem shenjestër. Po, e, ta ma. Ta ma, po. E morën në qafë, ta mbash në dërgjegjë, se si do fleshti sot, nuk e di, qofti që e. Pse i fut njerëzit në nga tresë? Që punë e jetë a e shkretë? Atërë, nëse është a i që mendoj unë, dikur ka qenë taxi driver, kështu quaj, dikur. Si kam pastaj, të, pastaj. Si harroni kështu artistët pastaj, e këti kombi. Pastaj, shkoj në Once Upon a Time in America, Sergio nuk Leone. Nuk është aji, kolleg. Edmond Dragoti? Mondragoti. Regjizori? A, jo. Ader, taxi driver. A jam i vetëm unë këtu që e di për faktin e thjesht që e kam përzgjedhur vetë? Apo ka dhe ndojnë tjetër që ka? Ka. Do ma thuash te veshi. Po ti që... Te veshi jotë. Jo vesh, jo vesh lapush, vesh normal. Artemona e ka gjetur. Ata e din të gjithë. Thuaj njërë atë të fshatit të njërë. Më gjithë nga ka thënë shpi. E ka thënë? Që unë kam thënë që kur ishtë 120 euro. E? Po për zoti për e thash, më gjanë... E hapim atër e shopim, verifikojmë, a është agron laka e bëjo. Ja.
Unë thëja Robert De Niro, ti thëja Gron Lagaj, doli Avni Muda. Mrekulli, mrekulli. Me gjitha ta një mdojnë trokidje për... Kompozitor dhe këngëtar Tjer Zakari Shuar, ndoshta fotoja është rreth të 55-60-ave, pavarësisht se... Por kam përshtypjen që me moshën që kemi, të tre ne duhet ta kishim gjetur. Ku ta kishim gjetur? Unë gjithmonë ju përqendrova asaj aktor shqiptar-amerikan, sinqerisht. Se na the Nishani, ku është Nishani? Jo më jo, thash kjo pjesa këtu se nuk do hapej kur, nga që ishte midis frutave, s'më kuptove. Jo, gjithmonë po vrisja mendje për aktorët shqiptar amerikanë. E lëm, le të përqendrohemi në lojën tonë, duhet të çelim edhe një kuti për të marrë një ofertë. Ananasi. Më në fund do hapim ananasin, sepse e dim që tashmë 10.000 euro atje nuk janë. Por ka 10 centi, kishim hapur që në fillim nuk do ishte keq. Koleg, tani do të thuash që u ikën 10.000 euro nga loja, u gëzove e kështu me radhë. Jo, nuk u gëzova pse ikën 10.000 euro. Mënyra se si ti e ndolle. Pse? Po se ti vajti, ja shiko tani, a thua dije që ka 10.000 euro? Po jo, të thashë, unë kujtoj se do kishte një çmim më të vogël. Jo, edhe dy herë ta bësh aty, do thon ky e di. Koleg, çele pak kutinë e ofertave. Ofertë. Atëherë, meqense për shumë kënd kjo lojë e humbi shkëlqimin. Po. Ti bëj një gjë spektakolare. Do bëj një gjë spektakolare. Nëse zojë Moza ka ardhur për para, dhe 700 euro nuk është një shumë e keqe. Edhe 500 nuk është shumë. Edhe 500 nuk është shumë e keqe. Në fund fundit dhe 350 euro ja vlen pjesëmarrja. Ora, kusi u katadisëm edhe 250. Po jo e mjaftueshme për të mjekuar qoftë edhe një muaj. Tani, unë do t'jap mundësin vetes time, që nëse këtu ka 700 euro dhe Mimoza do t'a ndroj, t'ja marrë. Ose kundrëta, nëse këtu ka qindarka dhe zonja Mimoza do t'a ndroj me një kuti që i pëlqen, o vllai, frut tjetër, thot, atë më kishte rënë luleshtrydhja, po them kot, ose molla, ose rushin e ka, ose kumbla, ose gështenja, s'kemi. Pra, e përkthyer në gjuhën e lojës, në metodologjinë e kësaj loje, quhet ofertë për të ndruar kutin. Droja me këtë duash, përveç se me Bana Kingën, jo vetëm se nuk e lejon loja, por në këtë rast kutia Bana King nuk është se ka ndonjë gjë të madhe. Nëse dëshiron, nëse jo, mund të vazhdosh me kutin tënde. Sa kuti kishe ti në sa para kishe në kuti? Koleg, po të them 10.000 euro, digjë s'do mbesosh dhe bën mirë. Si thua, do e ndrojmë apo do mbajmë rushin? Kështu si çeli jam më pa përqendruar për të. Për të marrë një vendim. Shiko, mund të kalosh nga një kutije vogël te një kutije madhe, ose nga një kutije madhe te një kuti më e madhe. Dhe ofertë, që mund të refuzosh. Kjo ndihmoi për qendrimin. Më thuaj? Nuk je detyruar ta ndrosh, do ta ndrosh vetëm nëse e ndjen për ta ndruar. Nëse nuk do që ta ndrosh, vazhdo lojën. Nuk të detyron njeri. Unë e di që s'më detyron. Po a më ndihmon? E këtë se di, sepse... Ta ndroj me kumbullë. Ta ndroj me kumbullë. I ke shikoj njëherë kumbullë. Që do të që ndodhë? Vendosëm të ndrojmë me kumbullë. E, ti nuk e shef. Pse? Po s'ka kuptim. Nuk ka kuptim. Ashtu, a? Nuk ka kuptim. Nëse do, nëse kolegu e shef nuk e ndrojmë ndodhë. Në vëzëm që ka një loj autonomie në të program, po jo ka i sa të vendosë. Po si mund të shofë është ti dhe të thuash ndrojë apo jo? Po shjeti. Nuk e shofë asun. Që kuptimi ka? E shofë i hartë e mona. Kjo është, shiko, zonjë, këtu janë gjithë barabartë, ti e pak më e barabartë se tjere, sepse ke një farë shukur. Do të androni me kumbullën, apë do mbani rushin? Po sikur të marri kumbullën, mbaj dhe rushin. Apo do një t'i bëni rushin kumbullat? Po sikur t'i bëjt të dyja? Përkohësishtë. Përkohësishtë. Vërtet, NATO e shumë rëndësishme për Shqiprin. Përkohësishtë më dhe pastaj vendosim në fund. Jo pra, po nuk e shohim se s'ka kuptim. Nuk e shohim, po i mbaj të dyja dhe përkohësishtë. Po jo mo... Mund ta shkëmbesh ose ta mbash, është drejta jote, e dhënë në këtë moment nga autoriteti lojës. Përkohësisht.
Po rritja. Ti mbaj të dyja përkohësisht. Po s'ka kuptim, po tash sot sikur shkosh luftë bash, një kalashnikov në kur vjen momenti i fundit fare, ajo do zgjedhë këto hap. Përkohësisht. Po jo, se nuk është lojë, nuk është fair. Kjo ndaj lojtarëve të tjerë, ndaj atyre që kanë luajtur dhe ndaj atyre që do luajnë. Ma bëre jetën fair me fjalën fair. Nuk është fair, kole. Zonj, minutat nuk janë favorin ton, ju lutem. Vazhdoj. Vendos, do vazhdoni me atë që keni. Po. Ta shofir. Jo, mos ke për të paguajë. Për fiksim, domethënë. Nuk është zgjedhur akoma. Po nuk e ndrojmë. Nëse zgjedh për ta hapur mund ta shofësh. Okej. Okay. Kë do hapim? Kë do? Kajsin. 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 Un prap po shofir kumbullën, ti je brenda. Po ç'keqe. Ora ç'është ky njerëz këtu? Ç'është ky sabotator i programit vet? Po. Kajsia. Së shfajin. 20 cent, koleg, 20 cent, urime, urime, urime. Dhe, po si së mbjeta shofë të mullon, mëndë, qa njeri ju jemë? Ta që dorë. Në luaj, mëndë? Në farë, ka disiplinë, do është tria dhe kutia. Qelim edhe një kutit tjede. Pjepri. Pjepri. Qelim dhe pjepri, pjepri ku është, pjepri ku është, ku është, ku është, ku është. O, Beni, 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 Beni. Si e Beni, si e i dashur Beni, qele Beni, pap. Pap, asin loj problemi e këshu me ratë prita shofi në bëma. Qeli, qeli, gjysë më euro, kole, gjysë më euro. Kole, kemi disa lajme të mira të cilat në dalin këtu në lojë. Me thënë të drejten, tani i kemi eliminuar gjithë çmimet e vogla. 20 euro është minimumi, 20 euro është minimumi që zonja Mimoza mund të ketë guti. 700 euro mund të jetë maksimumi, kole. Prandaj, shkryj. Apo i gjen këtu? Jo, bërë shumë miqë, se ndrove me kajsin dhe me... Ato tjetërën që a ishtë. Pjeprin. Shkruaj tani, koleg. 280 euro për sërë. Po si 200... 200... Pas e thejnë 180. Po bëhe 320, më bëhe. Po bëhe 320. E bëni vetë, kishë një dytë vogla bëhe. Ah, më lodhe, 280. Po le ato që bëjmë vetë, ne qa mund të bështim. E, qa mund të bështim, për komunitetin. Koleg, e ke dëgjuar në Jesh Kennedy? A është pisi? A është pisi fatit ton? Mos më thini se çfarë bën atë apo për fatin ton. 280 euro është oferta. 280 euro dhe qëndron shumë mirë aty. Në atë listë çmimesh. Ta shohësh nga afër. Sepse ka 4 çmime më të vogla dhe vetëm 3 më të mëdha. Ndërkohë që un këtu ke 10.000 euro. Kam fantazmë në 10.000 euro. Atëre, do të qelim edhe dy kutit tjera që shkojmë të Banaking, por po të them që Banaking ka 10.000 euro. 4.000, 2.000. Qëfar do bëjmë për 208 euro? Ti shë 320 edhe mund të 300. O kolegë, ti ishin 320 edhe mund të largohi nga loja, thot. Atëhere, nëse hap 20, 50 apo 100, unë premtoj që do bëjmë më të mirën. Ashtu, beto? Betohem! Mrekulli, kolegë, në tromë. Gjdo bëjmë për 208 euro? Më shë mua dhe kërkon një aprovim për me, po unë s'ta jap dot. Ja, nuk ka kuptim, dhe shi, lutem shumë. Nuk, dhe më di për këtë lojë, aj sa di dhe ti. Du të marrë shi vendim, Fena Moza, se koha... Bëj 320 të tërhiqen, pak të nga... Jo, shiko, ne vërtet mund negociojmë, po jo gjithmonë. Kuptimin, ta shi loja është tjilë që... Përse mëra mua të mos negocioj? Jo. 320 e bëra, the një herë jo, tashi nuk është fajin. Po 320 kur ishin gjithë çmimet e pa, po. Po e tani është 700 euro, kush e di, 500. Në këtë fazë të lojës negociata shumë e vështirë, ai në fund fare le ta themi co, do që ti dalësh pa para. Kjo është e thjeshtë. Pse? Si pse? Unë duat dalim 20 euro, pse pa para është 20 euro? Dhe të cytë që t'luash.
Tani, a vlen që për 40 euro ta vendurosh? Do shta po? Do shta jo. Se mund të kërkosh 320 euro, tani dhe kuj djetë, mund t'je 700 euro të rushi. Dhe mund t'kesh bërë mirë që nuk i ka ndruar. Mund t'je 500 euro, dhe pastaj, kuj me këto 20 euro, do na dal plus, që na dal, kuj e di se qa ka të kutia e këshu me rajë. Pse mundon është futush në kokën time, kur as unë nuk e kam kokën aty ku duhet a kisha? Ku e ke? A kam gjetë kë. Prap të erdi fatura e energjisë të më? Erdi fatura, dhe nuk, nga 700 e poshtë, s'kisha hargju asi që. Gjitha 700 e lakë. Mirë ishte, mirë. Për 280 euro, zonja Mimoza, qëfar do bëjmë? Do vazhdojmë. Do vazhdojmë lo. Më lodhe, kolegë. Më lodhe. Po jo, për nuk lodha unë. Më lodhe, kolegë. Unë do kësha thënë marrë ofertën. Edhe një kuti. Do më fakt edhe dy, po ta filloj me të parë. Molla. Molla. David Tafaj, gjyqtari ynë, në largon nga loja 50 euro! Edhe një, dhe pastaj do hapim Bana King. Qërshia, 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 qërshia. Si lojtar, kemi Gjeuridhën. Ta hapim prit një minutë. Do të themi po. Qërshia. 500 euro. Tani, koleg, këtë mund të negociojmë për shumën. Që ti mos në japësh ofertë tani, po të hapësh njërë banakimu. E bëjmë. Po në qëtë se kam 700 euro këtu, shë më mirë që të silimi sikur 700 euro se janë këtu, së rritë dhe oferta. Shqitë dhe jërë sa ka qia. Pa njëri jo? Ja. Ofertë. Si ofertë? Da bëj për ofertë. Kam 700 euro këtu. Po, po. Pse pa? Pa. 350 euro kështë. 350 euro. Prajemi në 4 kutit e fundit kemi 50% mundësi që të marim 700 euro ose 250, kemi mundësi, po aqë të marim 20 euro ose 100. Oferta në këtë moment, cila është? Në Moza, ti ke shumë të drejtë, por nëse unë jap 320 euro, nuk, do më thëmë, duke të sigurun, unë di diqka. Ti jepi 320 euro, pas taj letë të mendojmë nëse si të duhet. A e di kur jap unë 320 euro dhe më shumë? Po, kur? Nëse më shduk ati 20 euroshin. Sepse një kuti që ka 20 euro... Pa të s'ke nevojt në japë shtje, pas të ti marim vetë. A, është... Ferda bije, vole. Si bije ku ferda? Po. Ku bije? Po, po, shive. Në 210, ma? 260 euro. Po, pëse shkujt e brapë, shkule? Se shkujt 290. Sepse e ledzuar kështu, është... 290. Se shkujt? A ferda bije. 260 euro. Aha. Mëndova që po të rezojmë brapsh, do t'ilte më shumë, po... E, nuk t'ilte. Mimoza, qëfar do bëjmë me 260 euro? Të bleja ca kuti i lasën që më duhet. Këto mund të këshim bleja dhe me 280. Po mi, tentova për më shumë. Do të rrigjesh tani? Po. Pa vërsi se mund të kesh 700 euro. Të menduar që mund gjelën fare, po... Mund... Ta gjelëbëroj. Mm. Gjelbërojmë. E gjelbërojmë. Për 260 euro të rriqemi nga loja. Qelim kumbullën! Qelim kumbullën! Kumbulla ka 700 euro! Me kumbullën duhet a kishe ndruar! Sepse vajtet e kumbulla! Tani që po e shohim. Mëtej, qelim... Imagino si që ndjesie. Qelim pjeshkën, qelim pjeshkën. Qelim pjeshkën, ajo ka 100 euro! Dhe maksimumi këtu mund ketë 250 euro ose 20 euro. Gjithsesin e kemi fituar 260, këtu ka 250 dhe 20 euro janë pikërisht e Irena. Jurojmë një mbrëmje sa më të këndshme, natën e mirë, miru pafshim.